با کیس خاصی بود ما انشالله با زادی مامی سکیم که بزنیم Rrugën më për faqet zë, që rrugën? A rrugën thonë kësa që 28 vjetë së vojë dërë të rrugën. 28 vjetë duke vojë dërë. 820 milionit ka dhonë për dërë e para 4 vjetë. Ku ka shku paret? Ska një të një për kalu, për e shifë zë dhe i burë. Nuk dërë, nuk dërë të pamë, nuk dërë kjo, nuk dërë. Vesh vini hikën e ta, popëti nuk kanë katë. Së në katë popëti, nuk e zi rrugën të blokeket. Po për du të dërë për temë, jësë shëmë, jësë dërë, jësë kërë kërë mërgurë një jetë në bulevard. A du të qërë për këtë orti. A ta veshën e në drasi, së këmë gjënë të shku kërë mërgurë një. Pëshu dhe? Sa me bëva? Duhet dalim protest për këta ditë është i vetë, qeveria, popullë, ku diju që atë të ndëshim. Këta e shofin gjithë, e vështirë është bo. Për gjithë kalimdare, si do mos për rrugën që punojnë shofer, Klos Burrell ose Peshkopi Tiran, shumë e vështirë. O bojë pakalushme, gjinaf të futisht makinën këtu. Shnoth thajmë, për zote duhet vendërë ti, moja si jo bo, arra si jo bo, që si jo bo, o bo, që të thot vlojë të, që si jo bo, ma keq nuk ka si jo bo. Kjo rruga është e pakalushme, ne se shkojmë me shëbim, është shumë e vështirë për të arritur arët e asaj, ka është një
Gja, jes zakonshme për rrugën të jetë në këtë gjenje në këtë kohë. Logoritë me forestrat që jam unë dhe me zërë ku kalej grobat. Ne urojmë gjithmonë të mirën, sepse po të jetë puna për ambulancë për të smurë, tu njerëzit janë të vdekur. Dhe kjo është që duhet vu një dorë shteti për zhvillimin e turizmit. Këta zona tash ngjelen të virzera për arsye të rrugës së Arbrit. Dhe këta duhet ketë një vëmendje më të madhe se që turizmi zhvillohet. Me gjithë ta bukuri që ka Klozi, Burreli, këta duhet jenë vende turistike me tufa baktish, me stane, me bujtina dhe njerëzit dhe gjithë bota të vizitojnë ta. Por mungesa rrugës është një gjahë jashtëzakonshme, një gjahë shumë e keqe që ndodhë. Po urojmë që shteti të vujnë dorë. Dorën. Të vujnë dorë dikush dhe të shtërën ta rrugë, të vujnë dorë dikush. Ky është tashmë një shqetësim që gjithë banorët e qarkut Dibër, po sigurisht të banorët e Burrelit apo të Klosit, cilët e përjetojnë çdo ditë, nuk munden më t'ja tolerojnë kësaj qeverie. Ka 5 vite që nuk një asnjë investim qarkut Dibër, por minimalisht të paktën të investoj në mirëmbetimin e rrugës Skura i Mat apo Mat Klos. Tashmë gropat e segmentit Mat Klos janë pakalueshme, janë në gjendje katastrofike. Gjithë segmentin, në fakt, i gjithë Dibrës, por ky segmenti i Klosit është i pakalueshëm. Është bërë gangren për banorët dhe për qytetarët që kalojnë në këtë rrugë. Ne kemi tashmë 2 ditë që kemi qenë bashkë në disa segmentet kësaj rrugës, por dhe në fshatra në njësi administrative gjithë qarkut. Sot Dibra ka nevoj për ndim më shumë se kur. Ka 5 vite asë një investim, qeveria vjen, bën mbledhje, konsumon vaktin e momentit dhe banorët e Dibrës harrohen. Nuk mundet sot të numrojmë mi bashkë gjithë qytetarët e Dibrës të numrojmë një investim të kësaj qeverie. Rrugët janë gjendje katastrofike, nuk ka asë një investim në shkolla, asë një investim në qerdhe. Nuk ka asnjë punësim, sepse investimet sigurisht sjellin punësime. Nuk ka asnjë politikë turizmi, pra qarku Dibër është në gjendje katastrofike. Përkrahja e qeverisë është niveli 0, mbështetja e qeverisë është niveli 0, nuk shikohet asnjë ministër në qarkun Dibër, asnjë deputet i mazhorancës në qarkun Dibër. Gjendja shkurtimi i rreth 6000 ndima ekonomike, përfitimi nga ndima ekonomike rreth 6200 qytetarë që sot është ndërprerë për kraja ekonomike, të vetme në shpresë të tyre për të kaluar muajin, sot edhe këtë nuk e marrin.